Bashkia e Tiranës vion me rikonstruksionin e kopshteve me qëllim që këto institucione të jenë gati për akomodimin e vogëlushve në sezonin e ri në muajin shtator. Aktualisht ka shkuar në 13 numri rikonstruksionit të tyre dhe kopshti Cicorimat është më i fundit i rehabilituar, pajisur edhe me një kënd lojrash në mënyrë që fëmijët të kenë më shumë mundësi argëtimi. Ne në Tiranë, pavarësisht se jemi bërë 1 milion vet, asnjëherë nuk kemi harruar se kur bashkëpunohet, ne mund të bëjmë gjëra të bukura që veç janë të pamundura. Vjen mirë që ky është kopshti ynë i 13 që rikonstruktohet në Tiranë. Për rikonstruksion dhe shtim të kapaciteteve kanë nevojë edhe 10 kopshte të tjera të Tiranës. Kapim shtatorin me kopshte totalisht të rinovuara në qytetin e Tiranës. Të gjitha studimet tregojnë që kur fëmijët rriten mirë deri në moshën 5 vjeç, ne kemi qytetar të mirë deri në 50 vitet e ardhshme. Kopshti që ndodhet në njësinë administrative 5 ka kapacitet për akomodimin e 200 fëmijëve. Dua të falenderoj gjithë prindrit për kontributin, edhe për mënyrën se si këtë strehë keni rrethuar me kaq shumë dashuri dhe kaq shumë përkushtim. Shumë faleminderit dhe ju uroj gjithë mirë. Faleminderit shumë.